Ja, ku jemi të dashur miq, ora shënon 8:59 minuta. Mirëmëngjes edhe një herë tjetër. Mirëmëngjes zonja Vjollca, si kam? Mirëmëngjes. Po mirë, shumë mirë jam unë. Bukur. A di që më pëlqen shumë ky fustan i yt kur e vesh ti, më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Po. Vërtet. E kam shumë qejf. Ka këtë shkëlqimin e lezetshëm. Si shkoi fundjava? Në krye detyrës. Po, prap në krye detyrës. Gjithjetën ashtu kam në krye detyrës. Si është bërë kjo punë? Thua është pushim fundjava? Jo, mërë zotri, pra punë do bësh. Ato për gdhelit e prindërve që më kam pas një gozë dvejtme, më kanë dalë nga mundës. Ja, mirë që kanë qenë ato do bëthë dhe dhe. Po. Jo. Mirë, uroj të jetë një muaj mbarë, zonja Vjollca, se nuk të kam thënë këtë më të rëndësishme në data një shkurt. Faleminderit. Urojmë gjithë shqiptarëve, kudo që janë, brenda dhe jashtë vendit, një muaj të shëndetshëm, se si të ketë shëndetin kam gjithçka, dhe me tryezat plot. Dhe do Zoti nuk hym në ato listat që e zeza që të na zër Covidi deri tani. Jo, jo, të shpëtojmë. Kemi shpëtuar. Deri tani jemi mirë. Deri tani kemi shpëtuar. Kemi shpëtuar shans me fat. Kemi qenë të rregull tamam. Un jam e terrorizuar nga kjo gjendje, ëh. Nuk di çfarë. Gjithë kanë një lloj frike, po do ta kalojmë me sukses, mjafton të kemi masat përpara syve dhe mendjes. Ti jemi të kujdesshëm. Unë ndam nga njerëzit, as me komshien që unë shkoj jashtë mase, tha, nuk ma ka marrë mendja Vjollca që ne të dyjave do na ndaj Covidi. Mua thash me ty më ndan Covidi, po s'ka Covid që më ndan mua me ty thash. Po s'kemi ç'a bëjmë në për telefona, do më duam të themi diçka në për telefon. Po, e vërtet është. E di, ç'ti bësh? Po. Ai se doja rregullojmë qefin edhe Covidin. Po do ham, edhe pse është Covid do ham. Dhe sot unë do të bëj një pastiçe, më mirë të them alla shqiptarçe, me krem kungulli ose makarona në furrë me krem kungulli, të shoqëruar sigurisht me këto. Djathra do bëjmë shumë fare pak bechamel, shiko, një gjys brokeje po thuj se kam. 300 ml qumësh, 2 lukë të prera me miell dhe 2 lukë gjalp. Këtu tenxherja po zjen, kam zgjedhur pikërisht makaronat fusili që janë në formë spirale, për arsye se këto vjaskat brenda mbushen me krem ose me çfarëdo lloj salca që ju do të përgatisni dhe dalin shumë të shishme. Tani do të hedhim këtu një lukë krip. Ujë duhet të jetë i bollshëm që të zjejnë mirë makaronat. Këto lloj makaronash duan që të zjejnë 10 minuta. Kam zgjedhur një makaron super cilësore. Tani pak e sakt të ham, jo shumë e për lumë. Gjithmonë unë jam ka jo kuota ime e përditshme, si që do shqiptar, që i ndan ato racionet e legve në ditë dhe me ato unë kaloj shkëllqyshëm. Manovrojnë, qovë se sot kam hargjuar 300 lek më shumë, nesër ja heqë 300 lekshit. Dhe këtu... Që mos atë e projnë me shpenzimet. Hedhë makaronat, i jap një të trazuar, dhe i loj që të zjejmë. Nuk do t'i zjejmë 10 minuta, për arsye se këto do të vendosën në furë, dhe në furë do t'jenë me atë lagështirën e vetë, do t'a shikoni ju gjatë rrugës, dhe do t'a lëmë 6 minuta, 6 dhe 7, jo më shumë. Këtu, kungujt, për arsye kohë unë i griva në këtë formë, por nëse do t'isha në shpi, do t'i prisja në kubik të vejgjër. 3 ose 4 kunguj, unë kisha 3 për arsye se kungulli ishte i plot, i heqim këto kapakët, e vendosim këtë kapakun pak këtu që të zbutet, këtë tjetrin. Se është në zetë. Po, edhe këtë e lëmë këshu, jo të mbuluar plotësisht, në regullimi. E shohim orën? 9:03. E 3. Në 9:00... 13 i bjen? Apo do e lëmë pak më shumë, më pak? Jo, në 9:09. Në regull. Ha? Së të ty tani. Edhe 6:09, në regullje. Trashim në njërë nga trut, na fike lampa. Jemi mirë pëse shërbër matematika në gjestë tani. Ndërko, gjatë kohës që unë gatuaj kungullin këtu, do të hedhë 2 thelpi hudhër. Ja u heqë këtë pjesën e brëndshme. Ma, përqenë pak zëja Vjollca që e ke grirë në rende, pavarësisht se ti e bërë për më shumë thjeshtë si shpejtësia efekt kohë e transmetimi, po më përqenë se nuk e shion letëshëm,
Nuk të duhet ta përty përsh më shumë se sa në kub përsh. Absolutisht, unë këtë ta bëj prap edhe në blender. A, dhe kalosh blender? O, pra, e kemi thënë dhe në... Do ta lexosh dhe në grafik, është krem kungulli. Me këtë nuk mund bëjmë krem kështu. Mirë, atëherë le ta shohim. Dal nga dal, të hedhim një sy edhe recetës grafikisht, që të shohim përbërësit të përmbledur, ashtu si që të gjithë kemi nevojë të lexojmë. Cila është receta e ditës së sotme, pastiçe me krem kungulli. Përbërësit, 3-4 kunguj jeshil, krip dhe piper të zi, 2 thelpinj hudhra, pak vaj ulliri, 50 ml uj, 4-5 gjethe borzilok. Kemi gjithashtu 400 gram makarona fusili, do të përgatisim 300 gram bechamel, 200 gram mozzarella dhe 30 gram parmigiano. Pak përbërës për një pastiçe të shishme, që për ditë hënë me thënë drejtën është perfekt, se unë doja një gjë sot të ishte vetëm e perime, dhe ja pra një ide shumë mirë. Mos kemi rak se vazhdojnë perimet edhe kemi dhe pjesa të dytë. Po, vazhdojnë edhe ushimet shëndetshme shumë madje, edhe këtë pjesa e dytë. Tani këtu hedhim gjalpin dhe ja miell, se këtu ka shumë miell, ëh. Një, dy. Këtë pjesën tjetër e heqim. Në rregull. Në gjithë Tiranën nuk gjeta borzilok të freskët që kundi. Dim. Do hedh pak borzilok të fatë, s'kam që a bëj. Mirë, se ti ka vanozat ploti ke këtu në përsi të në vëllëse. Po... Në nga të rogë një moment, të më mërë pak borzilokun humba të brënda, ishë të gjithë e rëzat e mund të shme. Shkova mora në energjiku, i thash kjo është, e harrova fare erë në energjiku për një moment, presion i kohës. Unë jo se ndjehe mirë, kur harron në i gjë, Katerina, ju se më vjen mirë, po them, e më mirë dhe si kam plakur shumë. Ja dhe kjo që është quvere, harro. Kjo në të një zetat edhe ja, i bën lëmë shi harro. Nga trurë, nga presion kohë, gjithmonë më blokohet trurë. Duhet isha më në shkathët, po se di ku që ndronë problemi në këtë pikë. Kurse unë kam një kusht tjetër që të recitoj kështu që të mos më mbyllet goja, do të më lëvizin qik nervi, do të më hypin qik nervat. Karikohë është mirë edhe mitralos, kur i thonë. Muj nuk më meret goja, i radhis tak, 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 po halljet kusht, më ka vdeka i nervë që më rypën më jam qetë fakte. Më mirë, ose me vjo të augure, ha, sa typin nervët. Më mirë qetë, qetë, leti nga trojmë, leti themi nga të nxeret i gana. Falenderoj Zotin që më ka qetsu shumë. Duhet nervë, nuk që ta them. Si? Je lezet që me thëmë, duhet nervët që ta them sakt. Po, po, që ta them sakt dhe që të recitoj këshu që të ti, ua, më zhgënjeu kjo grua. Halli këshu, i kam njërzit e zgjedur tani, jam shumë okej. Jo toksik, referotur. Bravo. Do të përgatisim bechamelin në këtë moment, ha? Po, ta përgatisim qik, po duhet të zi që kjo mjellin në gjalp, që të hedhim qumshtin. Dhe ka bëjmë tamam. Sigurisht, që më shi e jepa jo. Gatimit, se... Tani në grafik nuk e kam shkruar bechamelin, se jemi bërë... E kemi thënë, po shpeshër. Dihet bechameli. Po dhe po e shohim ndërko. 2 lugë gjallë, 2 lugë mjellë, do shtem edhe qumshtin 300 ml. Bravo. Edha krip, piper, do kjo zërë në të arë. Jo, ato lugët, po, po, pa tjetër, arë moskat, ato lugët e... Lugët e... E mjellit nuk duhet t'jem plotë. Ja, është bërë kremi këndë shumë. Ja, këtu, tani, unë hodha, kur hodha kripën, ullë volumi i kungullit dhe lëshoj uj. Tani, këtu do t'hedhë sa? Një gjysë garushe me uj nga uj makaronave. Ndërkohë shënon ora 9:09 minuta. Shumë bukur. Ja, vazhdojmë tani, edhe gjithë këtë mas, i kulloj makaronat, po më ruaj dhe pak uj makaronash, e? Në regull. Do të ruaj një garush dhe dy. Ta marron, ena.
Gjithë këtë mas do ta hedhim në një tas dhe do bëjmë atë salcën. Ti fikim këto. Ma hiqi që këto të lutem, Katerin. Shumë mirë ke. E di që hidhi makaronat drejt e ke tasi? Ke tasi? Ke, më falë, ke tigani. Se pasaj për ta montuar, bëhet thjesht farësh, gjëja më e thjesht. Ja, e bëra kështu, zonja Vjollca, ta kalova në blikuj. Shumë mirë, lëre këtu. Bravo, lëre këtu këtu. Hajde këtu tani ke bechameli. Pa. Do t'a edhe shtë sa të filloj të zjej, do t'a edhe shtë ta vash a vash. Ndërko, unë këtu. Tani ke pjesën e bërjes salsës që më të? Bravo. Do hetë pak piper. Pak piper të zi. Këtu duhet ishin ato gjethet e borziloku të freskët, që unë nuk gjeta, për do të hedhë, ja kaqë, borzilok. Dhe, do të kaloj në blender, do të kthej në krem. I kam vendosur dy lugë vaj, do të hedhë këtu dhe një pik edhe një lugë tjetër. Ja. Dhe gjithë këtë mas, kemi dhe hudrat këtu, e? Kripën ja kam hedhur, do t'a kaloj në blender dhe do t'a kthej në pure. Një krem i gjelbër që do t'i japë edhe pamje shumë të bukur. Shkëlqyshëm. Kjo zonja Vjollca po fillon dal nga dal të... Prashe, duhet hedhë qumshtin? Ja ta shofën? Po. Po, edhe pak hidhi qumshin. Dal nga dalë. Po. Hidhë të një pak frikë. Qështë e ke dorë në mi. Një e bra. Unë ma ditë them që kur ti ki unë, që këti? Hanjer. Ti këte emision mund të moderosh vetë, vetë gaturë dhe të flasë. Po si, pra, dashke se një Vjollca e ti ka këto punë. E para një herë, kjo pura jote nuk është ka qelet sa mund të duket në televizor. Dhe ti thua që unë të bëj punën e dy personave. E dyta. Po, me mërë dhe rogën time. Po, si, nuk e dua, a e qelotë shme është të bëhe dy fish. E dyta, sigur ti e mund vetëm të dhe mos i është ti. Teleshikuesit, do mërzit eshin të mërësit shumë dhe ure di këtë gjë. Teleshikuesit të duan, të duan shumë ty, sepse unë jam në kontakt me to për dit, dhe nuk mund të gënjej, ato më takojnë, flasin me mua, dhe kanë konsiderat maksimale për ty. E thash mirë, është e vërtet, është shumë e vërtet. Pani qikoj këtë kur të valoj, meru me këtë punë ti, se ato punët e tira i din vetë teleshikuesit. Jo me vrapë, me hapë. Ta ne këtu, është nëzetë kërë nëzetë që ka. Pritë. E kemi mëse të thjeshtë. Si ishte ajo tavës e shkriva me të zëja Vjollca. Se bëra fregesën të shtunën direkt, me njerë pas e bërë zëja Vjollca, ta është dhe bedhe në shtëpi. Po. Edhe mi qonë tavat mua, sa i nëzirë nga furra. Qova foto, i thash, jam talent për fundim ishte. Dhe unë si të thash? Dijet që jesh, jetë talent të ketë dhe ta, si më tha dhe pasaj. E pas ke tavën e bukur, ti më tha mua. Po, nuk e kam dyshuar kur, thash, po tavën e dheut e pas ke shumë të bukur. I hedhim këto, kjo kala gështirë, se sa po i hodha ujnë, ujnë nga ujnë makaronave. Ujnë makaronave e lithë shumë. Jo këtë salcë, po të gjithë lojët e salcëve. E të razojmë. Shkëllqyshëm. Shkoj njërë zonja Vjollca? E ke qa me lotë. Ta fikë do me thëmë? Po fikë e bjerë nga një këto. Fikë e mbaroja e punë. Hedhim këtu dhe pak fare bechamel. Pjesën tjetër e lëmë për në fundë. Edhe këtë djathin. Parmi
më falë, mozzarella. Mos kishim dhe i mozzarella tjetër? Kam, të ta sjell? Po. Në rregull. Tani s'ka, këtu i keni bukë, gjellë të gjitha së bashku. Dhe kur ta ndani ju tavën, këto mozzarella do bëhen si çamçakiz. Edhe tavën aty poshtë se nuk ulem dot, Katerina. Po, se i thash lënditës, po nuk më paska vën këtu. Cilën nga të dyja do? Atë sipër. Atë sipër. Në një tepsi me bri 20 me 25 cm. Është fiks kjo. Ma fshi çik. Mos e lëni fare me asgjë. Mund të hedhim vetëm një lugë bechamel aty poshtë. Ta hedh një lugë bechamelun. Ndërkohë. Apo do ta afroj këtu më mirë. Ja, ja, ja. Ku duket që ta shohim të leshikus? Mendoj se duhet ta vëmë atje në mes. Ku të duash ti? Të ketë plane lart regjia më të rehatshëm. Ja këtu. Kaq. Edhe një gjysmë me hodhëm. Se makaronat duhet të gatuhen plotësisht, ë? Ja. E largojmë këtë me një lugë. Ja. Që mos thahen, jo se për të ngjitur, nuk ngjiten në tavë xhami, po që mos të thahen. Tani e hedhim të gjitha këto, se ju keni pjesëtar të familjes, unë aplikoj shpesh për shembull. Kur e kisha djalin në shtëpi, a i vinte vonë nga puna, ne të tjerët hanim më herët, dhe i vija në tasa ceramik personal, një racion që se cili e ka të vetën kur vjen. Këtu përfundoj, e hedhim dhe këtë bechamelin, si për, që mos nuk thahen, po që t'jemi të sigurt që mos thahen makaronat. Që t'jen kremoze. Po, kap edhe këtë. Ja. E hapim qikë shumë në për të, se shkrijet kjo pastaj dhe hapet vetë. Dhe tani, e dini vetë ju kush e rregullon këtë në fund, që e bën krokante nga sipër, krokante, domthonë, kërce nga sipër, një kërce e lehtë. Edhe nëse e them krokante, s'ka asgjë të keqe, se është term në kuzhinë. Mos u mërzisni. Këto nuk na duan më. Tani më duhet vetëm një picet, një lec, kështu letër të lagur. Në rregull. Që mos na nxjen anët. Mendoj që do ju shijoj shumë. Mund të shohim grafikën ndërkohë? Po, po. E rikujtojmë edhe një herë tjetër grafikisht recetën me qënë se bëritëm në fund. Shohim atëherë se çfarë do të na duhet pikërisht për këtë pastiçe të bërë me krem kungulli. Shikojeni sa e bukur është dhe merrni me mend se sa e shishme është tani. E futju në punës më pas për ta përgatitur. Nuk na duhen shumë gjëra, pak përbërës duhen për këtë recetë e kemi në ekran në këtë moment. Atëherë pastiçe me krem kungulli, përbërësit. 3-4 kunguj jeshil. Krip piper të zi. 2 thelpin hudra. Pak vaj ulliri. 50 ml uj. 4-5 gjethe borzilok. Kemi po ashtu faqen tjetër. 400 gram makarona fusili. 300 gram bechamel. 200 gram mozzarella. Dhe 30 gram parmigiano. E të receta grafikisht ishte kjo dhe e përfunduar është kjo që do të shihni pra tani. Tavën e përgatitur dhe më pas të da vendosim në furë, sepse ky është momenti vetëm që na ka mbetur. Dhe jam shumë e bindur, jo e bindur pak, por 100%, që kur ta gatuani në shtëpi, të mëdhenj dhe të vegjël, ky është qëllimi im, që në shtëpi ne mos gatuim 3-4 tenxhere, por t'ia qëllojmë në një tenxhere të kënaqim komplet familjarët. Dhe në qoftë se ato kanë një ditë jo me humor, jo të këndshme, kur t'ulem në tavolinë, do të shijoj një ushqim shumë të mirë.
t'ja tregojm pak arbrit nga afër që ta shohin të gjithë dhe tani edhe. Si ka dai fshbosh? Fik. Hapim forën. Si ka dai me stika? Me stika po. Temperatura 180 gradë për 25 minuta është e përfunduar. Bukur, dhe ne do ta shohim sapo të rikthehemi, të kenë kaluar ato 25 minuta më sakt. 20-25. Do i hedhim një sy gjatë pjesës së dytë dhe natyrisht do sillim edhe recetën tjetër, kështu që vijoni që ndroni me ne. Tani është koha për të shkuar tek BCTV, publicitet, dhe më pas do të jemi sërish bashkë në transmetimin direkt të programit.